Po më thoni pak, sa herë e keni ndëgjuar ju Paulinin të çel gojën për malësinë e madhe? Po më thoni pak, më thoni pak, sa herë e keni ndëgjuar ju Benet Besin që ja fali vetën Edi Rams të flasë një fjalë për Shkodrën në dy vite? Asnjëherë, asnjëherë. Po pse i solla këtë shembull? Pse i solla këtë shembull? Për t'u thënë miqtë mi se ndryshimi është shumë i madh, se këta janë qeveritarë tuaj. Nuk janë saliberishtë, nuk janë të partisë, të kryesisë partisë, po janë qytetarëve, do mbetën qytetarëve. Dhe ky është ndryshimi, ndryshimi esencial që ne duam të sjellim me datën 14 maj. Tonini, bashkë me Tonin të tjerë, do shkojnë me Edi Ramën atje ku e meritojnë. Por, prap, lutja ime është të mbledhim çdo vot, në çdo skaj të kësaj malësie, a e shifni ju Edi Ramën, se çfarë bën? Kaq frikë, kaq tmerr ka kyr nga vota e juaj, sa që ju thot aman mos më gjuani me votën tuaj, aman mos votoni kundra meje. Edi je i pashpres, pra kjo tregon se ai është i pashpres. Ndaj dhe ne duhet votojmë të gjithë, demokratë, socialistë, të paparti, çfarë do që jemi, të votojmë ndryshimin, të votojmë Isa Ramën, të votojmë Njishin, se kemi votuar për lirit tona. Marinaj betohet nga mjezin darkë për kryet Edi Rams dhe të Paulinit, sepse është vetëm i tyre. Vjen këtu dhe përpiqet të mbjell me ignorancë absolute për çarje fetare. I dhe me Edi Rams, je një copë ignoranti që ke vetëm vetën shok, se po të lezosh historinë e kësaj malësie. Ti vetëm këtu nuk e bën kurat përpjekje. Jo sot, po dhe në vitet 870. 870 përfaqësues të malësisë madhe i provuan Kongresit Berlinit, se pavarësisht nga fet, ata ishin një dhe vetëm një, musliman dhe të krishterë, ishin shqiptar dhe vetëm shqiptarë.